pasi ka përfunduar, ka nisur transmetimin këtë javë gjithashtu edhe seriali Parajsa e Zonjave, përshtatur nga Emil Zola, vepra e tij Ora e Lumtur e Zonjave, e cila vazhdon nga ora 4 në Top Channel në orën 5, në ftesë në 5, duket që është fikse orari i lumtur për zonjat. Pra çdo ditë nga e hëna në të premte në Top Channel më nis për ky orari lumtur, po themi, për zonjat në orën 4 me serialin Ora e Lumtur e Zonjave, është fakt vepra e përshtatur e Emil Zolas me Parajsën e Zonjave. Do të flasim më shumë në fakt nesë një diskutim lidhur me këtë se çfarë do të konsiderojmë Parajsë të Zonjave. Për momentin kemi ftesë në 5. Parajsë do ta nisim me atë që është e ftuara e parë, që vjen dhe e çel këtë javë me pritjen e ëmbël, me lajmin më të bukur që mund t'i ndodhi një çifti, një familjeje, të cilët e kanë dhe për herë të dytë. Ajo është politikane, politikane e cila a është momenti më i mirë që mund të kujdese për shtatzanin. Kujtoj që kur ka qenë herën e parë ftuar këtu, e kishte pak peng që nuk ishte kujdesur aq sa duhej për djalin për shkak të gjithë angazhimeve që politika dhe posti i një ministre e kërkon. Sot do ta pyesim se si do ta gjej kohën dhe a është ky momenti më i mirë për të bërë nën për herë të dytë kësaj here. Një vajzë vjen, Klajda Gjosha. Mirë se vjen Klajda, mirë se vini të dyja. Të dyja vajzat në studio sot në ftesë në 5. Dhe komplimenti nuk mund të mungoj. Do me dhe duket në sytë të ty drita që ke marrë edhe nuri që thuet që bje në të tila raste, po është i vërtet, duket shumë shumë mirë. Besoj që të tjerët mund të shohin më shumë se sa unë, sepse duke që në një mbi nga rkes gjatë këtyre ditëve, është pa mundur që unë të relaksohem, apo të merem sa do pak me veten edhe me fëmijën që po sjell në jetë. Megjithatë është moment shumë i bukur që besoj që të gjitha nënat e përjetojnë brenda tyre dhe është e pashmangshme emocioni që gjithkush përjeton. Ja, se do t'i marrim tani të gjitha me radhë, po fillimisht në qoftë se mua nuk do të ma kishin thënë ose edhe në qoftë se do ta thosha unë tani, kështu nuk duket. Duket pak, po jemi munduar që edhe ta... Që nga mbushur pak, Klajda. Mund ta themi muajnë? Se tani, fakti që është vajzë, dhe unë që është buluar gjinia, katra ka kaluar njërë. Unë jam në muajnë e 6. Të shtatë zanis. Në muajnë, mashallah. Në muajnë e 6. Të shtatë zanis. Kur e more vesh, personi i parë që vajtë dhe athe direkt? E kam marrë vesh diku në fillim të dhjetorit dhe kuptohet që personi i parë ka qenë Ardiani. Ka qenë një nga ato ditët ku unë shumë e mbingarkuar me punë, por që kam përjetuar një emocion jashtëzakonisht shumë të madh, sepse që nga lindja e Luisit kam dashur shumë bashkë me Ardianin të dy bashkë që të kishim dhe një fëmijë tjetër dhe ta gëzonim edhe Luisin me një vëlla ose një motër. Dhe është kënaqësi shumë e veçantë që ja dolëm. Tani po kujtojmë kur ke qenë në studio, mos ke qenë që atë është atë zanë? Jo, nuk kam qenë herë në fundit. Ka qenë fiksë për ditëlindjen e 4-të të Luisit, të 4 vjetori. Jo, është vetëm pak muaj para se të ishë është atë zanë. Nuk ma ke thënë që atë herë? Jo, nuk e kam ditur se do të thoja më shumë kënaqësi. Po ja ku jemi tani. Pra bashkëshorti ka qenë ai që e mori vesh i pari. Preferenca për të dyju, nëse do t'ishte vajzë, djalë, cilat ishin ato diskutimet atë momenti? Po duke qënë se fëmija parë ishte djalë, besoj që si çdo prind, do donte t'i provonte të dyja gjinitë e fëmijës, është emocioni veçantë edhe vajza. Mendoj dhe unë gjithmonë kam dashur një vajzë. Kështu që jam shumë e lumtur, Ardiani gjithashtu është shumë e lumtur, Luisi kishte preferenca, sepse... Pa, një dalin të Luisi dhe të kërkesat e ti. Sepse ka dashur shumë të kishte një vla. Me gjitha të, pas disa kohësh, ne u munduam që ta bindim, që është një motor, do tjetë një vajzë shumë e mirë, shumë e bukur, që a i do duhet të kujdeset shumë. Dhe me sa duket, tani është në ato momente ku gjithshka që shikon, do të zjedhja të njyra të rozë, sepse do t'ja bëjë dhurat motrës, që besoj që edhe Luisi është duke shijuar shumë këtë moment.
pavarësisht se çdo ditë që kalon pyet kur do ta kemi motrën në shtëpi, kur do vinë në shtëpi që ta takoj. Po e kupton që ndodhet tutje bar, ku vjen të puthi ose ndonjë emocion, ndonjë situatë në familje. Tani un kam dy puthje, një e kam në faqen time dhe një është koka e Luisit dhe faqja e tij pranë barkut, që është një moment shumë e veçantë, ndoshta nga më të bukurit e gjithë këtyre ditëve. Ma merr mendja, po për emrin ka filluar të mendoj? Luisi, besoj që është person që në ato momentet e shakas, ku nuk jep emra konkret, po jep disa emra që janë më shumë për të qeshur, ku dhe a i vetë qesh me vetën e ti pasi e sugjeron një emër të caktuar, po t'ju thënë vërtetën, nuk është se kemi vendosur ende për një emër, ka qenë dhe një periudhë pak stresuese edhe për shkak të anës profesionale dhe nuk jam ulur të mendoj për emër, mjafton që vajzat jetë mirë, besoj që një emër do t'ja gjejmë dhe do t'jetë një emër i bukur që ti pëlqej dhe asaj më vonë. E, se kjo është rëndë, që mirë në mundohemi gjejmë emër të veçantë, apo edhe thua pas 5 vjetësh, 10 vjetësh, 15 vjetësh, a do i pëlqej apo jo? Po, asnjëherë nuk do mundesh ta përshtatësh emrin me vitet që ikin, po të paktën në këtë vit ku ajo do të lindë, tjetë një emër i cili është i thjeshtë, të mos ketë shumë gatresa, dhe unë shpesherë nuk i kam qef emrat e gjatë ku ne mundohemi t'i shkurtojmë. Prandaj edhe Luisit jemi munduar që t'ja vendosim sa më shkurt, që njerëzit mos e ndryshojnë gjatë rrugës kur e therrasin. Por që nuk ka rëndësi nëse do t'ja shqiptar, apo i huaj, apo... Për mua nuk ka rëndësi, mjafton të tingëlloj bukur edhe që ne t'na pëlqej. Deri tani nuk kemi arritur për shkak të edhe të angazhimeve që nuk e mundur të mendosh. Pak kohë trazirash, jo moment shumë i mirë për këtë shtatë zanit të dytë? Nuk është moment shumë i mirë. Me gjitha të unë nuk kam menduar asë njëherë se cili do t'ishte momenti më i mirë për të sjellë në jetë një fëmi. Nuk e kam menduar këtë asë kur kam qënë ministre e integrimit në atë kohë dhe erdi një jetë Luisi. Pavarësisht gjithë angazhimit tim, për mua shumë e rëndësishme që një grua në një familje duhet të mendoj për disa nga prioritetet e veta që janë nga më të rëndësishme. Dhe në rrath të parë vjen familja. Ndaj edhe pavarësisht kohës që ndoshta mund të mos ta kem sërish 24 orë për t'ju dedikuar si Luisit ashtu edhe shtatzanis time, apo dhe kur vajzat të vinë jetë, unë mendoj që edhe pa kohë të qëndrosh me fëmijën, mjafton që ato të jenë orë që ti dedikohesh, që luan me të cilësore. Pa tjetër, të jenë orë cilësore, pavarësisht se është gjithmonë është e vështirë kur je në politikë të thuash që kalon orë cilësore, sepse telefoni nuk pushon asnjëherë. Dhe ti gjëndesh gjithmonë për balë surprizave, duhet t'i japësh një konferencë për shtyp diku, duhet t'i jesh në një protest, duhet t'i jesh në një takim. Kështu që koha është gjithmonë e minimizuar. Dhe këtë të fundit, këtë protestat e kisha, paka shumë kur thash për momentin, ndoshta ajo të mirë, se po t'imaginoj të shtunën ishte protesta e opozitës bashkuar, dhe po t'imaginoj aty 4-5 orë në këmbë. Ka ta një caletësira në rastin e nënave shtatzan? Është pa mundur të më imaginosh vetë mua, në atë protest, t'ju them të vërtetën, është për t'ardhur keq, sepse përvec se ka gra dhe vajza shtatzan si puna ime, ka nëna me fëmi për dore, që marrin pjesë në protest, ka pensionist që vinë aty dhe edhe ata ngrenë zërin për gjithë problematikat e tyre, po në fundit edhe për të thënë fjallën e lirë, kundrejt gjithë pak najsive që mund të ketë shkaktuar vetë qeverisja e vëndit, dhe ajo që ka ndodhë aty me gazin lëcjelës, është realisht kriminale dhe nuk duhet toleruar për balë disa qytetarve që janë shumë pajësorë. Nuk mund të mendohet që unë si një nënë shtatzan dhe me një fëmit vogël të krye akte dhune, po dhe shumë janë mira qytetarë njësoj si unë që mendojnë në të njëtën mënyrë. Por nuk ka të paktën letësi, po dhe me qëmë nga partia. Politika nuk ka asë njëherë letësi, edhe shpeshherë është jo njerëzore. Është fatkesi, por është e vërtet. Më duhet ta pranoj. Ka patur ndonjë situatë si kletshme? Ka pasur disa situatat të tila, për shumë në protestën e parë për para parlamentit, ku me të vërtet është hedhur një mas gazi i jashtëzakonshme, duke mos menduar se në cilën hapsirë njerëzit po e kryenin atë
protest dhe unë jam djerë keqë, kam pasur momente që jam djerë me të vërtet keqë, por që mundohem që ta alternoj, pra të jem pjesë e turmës dhe më pas të dalë edhe jashtë turmës momente edhe për të ullur, sepse dhe qëndrimin e këmë me orë të tërë është pa mundur që ta përbaloj. Kështu që deri tani ja kam dalë, po imagjinoni muajt në vijim janë muajt e 7, 8 dhe 9 që do tjenë akoma dhe më të vështira për mua, po dhe për shumë qytetarë të tjerë, kështu që unë uroj që tja dalim dhe kam shumë shpresë si do tjetë me fitore, do tjetë një vajzë mbarë, besoj, për gjithë qytetarë. Edhe luftarake, besoj, shumë e zonja me në këtë përgatitje që po merë në intervjistën, kur kemi qënë këtu të dyas, shu kemi që mbalë për balë njëra tjetërës, që folëm për ditëlindjen e Luisi, ditëlindjen e 4, më të regove që e kishe pengë, faktin që nuk ishe mundur do të kaloje orë më shumë afër ti dhe të shije, të eksarrite, gjitha këto edhe pse mundoheshe me këtë konë cilësore. Mendojnë që me vajzën do tjetë më ndryshe, të shfarë do ndryshoj? Nuk e disë si do tjetë, sepse që nga e vështirë të parashikosh në politikë se që farëndodhë. Si kur je në pushtet, pra në një punë në ekzekutiv, në administrat, ashtu edhe kur qënë ka në opozit. Qënë ka e njëta situatë me të njëtën vrullë pune, me orare jarë zakoni shumë të zgjatura, dhe ma dje opozita fatkesisht ka dhe një agent të cilën nuk e shkruam ti do të vetë. Je në varësi të gjithë aktiviteteve politike që ndodhin dhe të aktualitetit të ditës. Ndaj dhe shumë vështirë të parashikosh. Por, ka një të mirë këtë radhë që vajza do të lindë në Korrik dhe ndoshta i muaj i gusht mund të më japë mua pak kohë që të qëndroj me to. Besoj kjo do të jetë pjesa më e bukur e... Do të po uron për një muaj të paktën, për një muaj i gushti që të mund të shijosh. Po paktën me pazaret, me ndo një veshje me këshu ke filluar. Përsa ko më the dhe punën e ngjyrës që zjedhë Luisi. 2-3 gjëra të vogla, por që... Në këto momente kam shumë të vështirë sepse jam mësuar që të shoh veshje vetëm për djem. Dhe tani vështirësia është e ngjyrat, si do të vishet, nuk e di në verë, dhe më thënë një bebe vogël a do mund të veshi gjyra me mëngë gjata apo me mëngë të shkurtra. Dhe e kam lënë për momentin. Që të trashëgoje roba gjëra, së mundë dhe dosen? Po, pa tjetër. Jo, ka shumë gjëra dhe të Luisit, të cilat mund të shkojnë. Unë e kam veshur shumë Luisit me të bardat, dhe besoj që për një bet, qëfar dolloj gjinie që tjetë, do t'i rritë. Nga këto mamat që ke ruajtur shumë? Nga veshjet? Të gjitha e kam ruajtur Luisit. Të gjitha gjërat i kam në shtëpi, edhe është kujtim shumë i bukur. Edhe para disa ditësh ku mundova ti hapja të gjitha gjërat e ti, është me të vërtet më riktheu 5 vite më parë për të kujtuar ato momentet e bukra kur Luisi ka qenë një bebi vogël. I mban mend të gjitha ato sikletet? Të gjitha i mbaj mend, të gjitha i mbaj mend, ajsa e frikshme shpeshherë, sepse janë momente me të cilat një nënëre nuk është mësuar, aq edhe të bukra janë, për të të bërë ty më të fort, por edhe ti shikon se si fëmija jotë kalon të gjitha stadet e jetës, dhe pa tjetër që do të ketë edhe atë pjesën e të smurit ndo njëherë, por edhe pjesën e bukur kur thotë fjallët e para, kur ecën në filim, lodhjen, busqeshjen, netën pa gjumë janë të gjitha bashkë, po që e gjitha në fund të ditës është një nga eksperiencat më të bukra. Thonë që shtatë zanit nuk në gjajnë me njëra tjetërën, por ti jem e përgatitur, besoj. Tani të kjo e dyta. Ashtë gati njësoj. Gati njësoj. Ashtë që nuk ditë andaj. Nuk ditë andaj, paka shumë kam pasur të njëta ciklete si me Luisin, tash më jam qëcuar pak, kuptohet, sepse kjo është edhe pjesa e dyte e shtatëzanis, këshu që je më qetë. Me gjitha të kanë qënë paka shumë njësoj, nuk mund të ndaj. Mirë, se kemi një sfidë që duam të të vëmë Klajda si nën për herë të dytë. Do t'i ndëroje Pelenat më shpejt se me Luisin 4 vjetë më parë? Pa tjetër që po. Nuk kam frikë se do t'i ndodhë diçka. Atër kisha frikë? Kisha shumë. Mos e vrisja, duhet a bëja me nga dalë, nuk doja t'azjoja nga gjumi, se
kisha problemin se ai do të qante, tani besoj që do jem më e mësuar, më e relaksuar. Më relaksuar. E ka ndruar dhe bashkëshorti apo kjo ka qenë detyrë vetëm jote apo e ka ndruar shumë dhe ka qenë suporti im më i madh gjatë rritjes së Luisit dhe për shkak të kohës time të kufizuar, kështu që e kemi ndarë mjaft mirë punën bashkë. Tani të dy ekspert. Pa, e ke numëruar ndonjëherë me Salvizia apo atë Pelenën? Tani të them të vërtetën jo, por që do mundohem tani ta. Situata e dytë. Nuk do t'jem e fiksuar të bëj aq shumë fotografi sa i kam bërë Luisi dikur i vogël. Unë nuk jam e fiksuar për fotografi, madje shpeshherë motra ime thotë që si ka mundësi që ti nuk do të ruash të gjitha momentet e Luisit, nuk jam e fiksuar sepse dua të shijoj momentin, dua ta shijoj për vete. Mm-hmm. Dhe shpeshherë kam frikën se fotografia të merr shumë kohë. Si do dalë foto ose ta detyrosh fëmijën si ka dalë. Po ta detyrosh fëmijën që të marrë një pozicion të caktuar ndërkohë që ai është i lirshëm në momentin e tij dhe po e shijon dhe nuk kam qenë asnjëherë dhënë pas. Këto fotografi për shkak Luisi një vjeç, dy vjeç flas profesional. Jo të ndara, por i kam në kompjuter. Po vetë më e madhe e fotove janë të bërë me celular. Mm-hmm. Vetë ke bërë fotografi? Shumë pak. Të pëlqen vetja, duhet trupi është Tazan apo fillon mendon këtë pjesën po. Unë nuk kam pasur asnjëherë, problem për sa i përket shëndoshjes. Ndoshta edhe nuk kam marr shumë kilogram as me Luisin dhe shpresoj që edhe me vajzën të. Sa kilogram ke marr deri tani me Flajda? Rreth 4, rreth 4 kilogram, kështu që super. Nuk besoj se për bën ndonjë problem. E rëndësishme është ta shijosh dhe tjetë një shtazani e mbarë. Pa tjetër, por ti do kujdesesh që veshja e saj të jetë më tepër e rehatshme se sa e bukur. Gjithmonë e rehatshme. Këtu? Tani se, kemi pak me rakun që këtu si do kam, duket si da gjyri shkon. Unë do të them një sekret, këtu kam një konflikt me maman time, sepse ajo mundohet gjithmonë që të gjej disa roba shumë të bukra për Luisin dhe ka filluar tashmë të gjej dhe disa gjëra për vajzën. Dhe unë kam konflikt shumë të madh sepse them, i dua të rehatshme, mundësish tuta, sepse ata janë fëmi. Dhe normal që nuk mund të mendojnë që duhet vishen bukur, sepse do shkojnë diku që një ditë lindje, apo do të thënë duhet menduar që fëmia do duhet ta shijojë kudo që të shkojë. Dhe kuptohet që ti veshësh fëmijës një gjë të shtrenjtë dhe shumë të bukur, në kohë që e ke gjithë kohës të zvaritur në tokë, do të thënë dhe që bëhet pisë, është gjuna, dhe ai vet nuk e shijon, kështu që unë gjithmonë jam te tutat. Rehat. Kjo ka qenë preferenca ime. Që dhe për vajzat, mos ndryshon pak puna se fillojnë jo modelet e flokëve, jo kordelet. Nuk dua të ndryshoj se besoj që e njëjta gjë do të jetë, pavarësisht se gocat kanë vënë duhet kanë më shumë. Jo, sa më shumë që një fëmijë rritet, patjetër ke mundësi ta veshësh dhe më bukur, sepse dhe ai vet është i vetëdijshëm, që është veshur bukur, po shkon diku për një ceremoni, për një aktivitet bukur dhe fëmia vet ka qejf që ta veshësh mirë. Por në momentet e para kjo është e pa mundur dhe besoj që rehatia është ajo pjesë që çdo fëmijë komoditeti duhet ja krijosh. Në radhë të parë. Në rregull, nuk do të shqetësohem aq shumë kur të ketë temperaturë të lartë dhe të shkoj direkt në urgjencë. Jo, nuk shqetësohem, nuk jam shqetësuar as me Luisin. Kanë qenë shumë të rralla, mbaj mend vetëm një herë ku e kam dërguar Luisin në spital dhe madje nuk kam lejuar të kryen as këto serume zakonisht që duan t'i vendosin fëmijëve. Kam qenë gjithmonë pak e kujdesshme edhe tek ilaçet që i kam dhënë, kështu që besoj do të jem njësoj edhe me vajzën, ndoshta këtë herë edhe më e mësuar, më e stërvitur te kjo pjesë. Po kës do më tepër paniku atër bashkëshortin se zakonisht në çift është njëri që është pak më merakli dhe tjetri që mundohet ta qetësojë situatën. Apo jeni të dy? Të dy bashk jemi shumë të qetë të kjo pjesë, ndoshta dhe pse jemi mësuar. Dhe Luisi ka qenë nga ato fëmijë që nuk e ka kaluar letë. Mm-hmm. Edhe pak alergjik dhe na është dashur të përballemi me disa net që janë jo shumë komode për të dy ne, por që na kanë stërvitur shumë. Kam bërë më të fortë, do kem dëshirë të kaloj më shumë kohë me bashkëshortin tani nga që kam bërë në shtatzanin apo kur erdhi në jetë fëmija e parë. Do më dhënë, e kështë nëzirën për në dytë, besoj bashkëshortin? Jo, asnjëherë. Asnjëherë në plan të dytë, sepse fatmirësisht ne jemi munduar që të arrisim bashkë.
në ato orare ku mund të rinim të dy, gjithmonë e kishim edhe Luisin pranë. Nuk na kanë munguar momentet edhe vetëm, jemi munduar të krijojmë pak kohë edhe për njëri tjetrin. Besoj që do të jetë kështu edhe me fëmijën e dytë, pavarësisht se unë nuk e di se si është, thonë që kur vjen fëmija e dytë në jetë është një familje edhe më e rrëmushme dhe pak më e vështirë për të bërë gati. Megjithatë, ne duam familjen edhe e shijojmë shumë momentet me Luisin, do të jetë e njëjta gjë edhe me dy. Edhe me dy. Po për të bërë gati, Klajda, për të ardhur pastaj në një emision, besoj shumë e vështirë se sa vetëm sot. Ajo është pjesë pastaj që duhet realisht të bësh një agjend shumë strikte të orareve. Do duhet që të konfirmosh edhe daljet në televizion disa kohë përpara, që të dish edhe se ku do ta lësh Luisin, kush do ta mbajë atë mbasdite, kush do ta ushqejë, pra do duhen marrë të gjitha masat para se të vendosësh, po deri tani ja kemi dalë. Kështu që shpresoj që të vazhdojmë. Do na mësoj puna, thuaj. Dhe fundit fare, u mor vesh ta Xania, kam iden më shumë për shkak se e përmendi pak Monika Kryemadhi. Është e vërtetë. Unë nuk do ta kisha thënë. Dhe nuk është se dhe dukesha në trup, pra nuk dalloja që isha ashtë atë zanë dhe nuk do ta kisha thënë. Por Monika ka qenë shumë e shqetësuar, ka qenë dita e pare protestës, ku është hedhur një gazë jashtë zakonisht masiv kundrejt qytetarve, dhe unë aty jam ndjerë keq për herë të parë, dhe nga shqetësimi që ajo pati atë ditë, u munduan që të më largonin nga turma, dhe atë natë në një nga emisionet, ku kishte dalë për të folur për protestën, ajo tha që nuk e kuptoj, tha, si munden, tha, të kesh dhe një grua shtatë zanë, tha, si të shkleta gjosha, tha, dhe nuk është asë dhunusa, tha, që ti hedhin gazë. Kështu që, ndoshta nga shqetësimi, ajo e tha dhe aty u morë vesh që unë isha shtatë zanë, po nuk më shqetëson kjo pjesë, nuk e kam ato problemin që jo duhet kaloj muaj tret, jo i katërt, që t'ja thuash njerëzve. Jo, ndoshta thjeshtë do kishe dashur t'a thoshe vetë. Për mua i është një lajmë i gëzushëm, dhe me këdo që ti të duash t'a ndash lajmen, përsa ko ti merë një reagim pozitiv për atë lajmë që i ke dhënë, është e bukur, dhe besisht gjithë kush e shionë. Pa tjetër, kërë që unë të uroj, të më dhënë edhe këta muaj që kanë betur pak muaj të shkoj sa më mbarë dhe artë e lumëtur edhe do më në bekov familjen tuaj. Ju falenderoj shumë për presën. Vese Luisi do jetë është aji që me zorë po e pretë. Aji me zorë po e pretë, është jarë zakoni shumë i lumëtur, vetëm do duhet presi edhe 3 muaj e pak. Nuk kemi që bëjmë pyetjeve të ti, do duhet që unë t'i gjej një përgjigje çdo ditë, por që rëndësi ka që të dytë janë mirë. Të uroj edhe unë për familjen tuaj. Klajda, dhe falinderit që ishe sot me ne për ndarë të emocione në ftesë në pesë. Pas pak do të shkojmë në tre të ftuarat, të cilat janë tre arbitre femra, nga Kosova, nga Maqedonia, edhe nga Shqipëria, të treja e kanë një të përbashkët. Do e ndjekim pas publicitetit.